Një meshe shëndër është mbajtur të diel në kishën katolike të Dajqit, mesha kushtoi dy martirëve të kishës nga kjo zonë, Dom Detmalaj dhe Dom Mikel Beltoja, monumentit të cilëve u përrua gjatë ditës së sotme. Në meshën ku morën pjesë besimtarët e zonës, ishte i pranishëm arkipeshi i diocezës Shkodër-Pult, Imzot Angelo Masafra. Atë që kërkohet të prej secilit që të jemi besnik të Zotit, udhënesës së tij, edhe që të duke qenë mbështetur nga ai, sëse çdo njeri është mbështetur nga Zoti. Por çdo njeri do të angazhohet që të kuptoj udhënesën e Zotit edhe që të zbatoj. Duke kërkuar nga Jeremia profet, Jeremia ka qenë një profet shumë i guzishëm. Kur ka qenë në thirrur për të qenë profet, ai nuk e desh. Thotë të Zotë, unë zi të frasë, janë fëmijë, nuk të dua, nuk më pëlqej, nuk të dëshëroj, por ti do të jesh i profet, e unë do të jem e ty, unë do të mbroj. E në fakt, çdo profet, si martiretar, ka qenë një vretje e vazhduar shumë nga të tjerëve, sëpse njëri i drejtë, me fjalët edhe me veprat, është një mësim, një mësim e një vërejtje. Fatkesisht ne nuk dëshiroj disa herë që të na qortoj, të na bëjnë vërejtje, se të që ti jemi me ndë mëdhenj, edhe nuk pranoj se dikush mund jetë ma mire se unë. Atëherë, për këtë një pjesë u rejnë të drejtën, një pjesë e brejnjive, ka në rejtur Jeremia profet, gjoja se parashikon të gjithë të monë fatkesi. Por, fatkesi ka qenë shumë në të kohë, sepse besimtarët e brejt nuk dëgjoheshin fjallë e Zotit, largoheshin. Atërë Jeremia ishte detyruar për të thënë në fjallë e Zotit. E për këtë, për të mos dëgjuar më, fjallën e Zotit të në përmjet të remisë, disa mishët të frasë me mbretit o mbret, e eliminohi, nështu na nuk nga qanë më kokën, po bani, thotë. Staj, ata që, se gjithu është një pakicë, që ndjekë Zotin, kam pasur më shire për Jeremin. Me pas në borën e kishë të Dajqit, organizua ceremonia për rrimit e memorialit në Gurë, kurtuar martirëve Dom Detmalaj dhe Dom Mikel Beltoja.